të bëj si pas jush interpretimin e Kuranit? Interpretimin e Kuranit duhet të bëj ai që di. Të flasësh për fe, qoftë për interpretimin e Kuranit, ose thanjeve të dërguarit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ose edhe dispozitave juridike fetare, të flasësh për fe, do në thotë të flasësh në emën të Zotit. Na kur i mësojmë besimtarët, kur mbajmë ligjërime javore të gjumas ose të ngjashme, ose edhe kur japim përgjigje, më pyet mu dikush si falet namazi. Unë i them namazi falet kështu edhe kështu edhe kështu. Unë jam të fol në emën Zotit për arsye se Zoti ka kërkuar prej neve. Pastaj edhe interpretime të ndryshme pikërisht edhe për faljen e namazit. Ato janë shumë irrelevante, po mendoj nëse e keni qëllimin te forma posaçërisht vendosja durve e kështu me radhë, është debat teologjik i cili që 14 shekuj nuk është çit kapaku, e mendoj se do të ishte ngarkesë për emisionin. Atë këtu polemika po qëndrojnë tek interpretimi sekondar ndoshta i Kuranit, jo tek parimet kryesore të fesë. Jo, në përgjithësi edhe te parimet ka divergjenca shpesh herë. Shembull, nëse flasim për Kuranin, Kurani flet mes tjerash edhe për krenarinë. Edhe tash dikush e kap krenarinë edhe mendon thot krenaria i takon Zotit, të dërguarit dhe besimtarëve. Shembull, që një citat, veç po e marr shembull se si mundet me ardhur deri te keq kuptime. Dikush që nuk di të bëj dallimin në mes krenarisë edhe mburrjes, e komenton thotë mburrja u takon besimtarëve, dhe çka bën ai si besimtar, mas anë hec me gjoksin përpara ose me kokën lart, me kokën përpjet. Edhe i harron një mori citate të tjera kuranore, të cilat thonë mos hec me kokën lart se madhështia i takon vetëm Zotit të gjithësisë. Dua të them, njeriu gabon kur kush mund të tregojë se interpretimi është i drejtë apo jo? Fillimisht, unë mendoj se debatet mes tjerash e bojnë një gjatë tilë, pastaj njerëzit kompetent, edhe pse kompetenca tashmë nuk është endame me vit hall, që të kuptohemi, nuk jam unë autoriteti, madje nuk është as miftiu i Kosovës, autoriteti me i thonë dikujt ti s'ki drejt me fol për fe. Pra arsye se çdo kush ka drejt, edhe ti ki drejt me fol për fe, po ki drejt me fol për fe atë që din edhe e ke kuptuar mirë. Në momentin që dikush fillon me interpretu gabimisht, atëherë të gjithë e kemi obligim me ngrit zonën dhe mi thon stop se. Po flasim interpretimin në mënyrë shkencore, dhe sigurisht jo nga njerëzit e thjeshtë. Po shumë normal tash, njeriu ai xhamati i thjeshtë i xhamis e interpreton. Për shembull, shpesh ju tham njerëzve disa më të moshuar, tham kur shkoni te shtëpia ju tregoni fëmijëve të juaj edhe nipave mbesave çka dëgjuat prej hoxhas. Ai nuk është në gjendje me interpretu ligjërimin tim 15 ose 20 minuta është çka kam thonë unë, po ju tregon hoxha ka thonë bëhuni të mirë, mos vildhni, mos rreni, mos u bëni të pasjellshëm kaç. Edhe aty përfundon niveli i tij. Tash më marrni një xhamat thjeshtë edhe më e ftuën studio këtu dhe më thon hajtë ti folna për fe, padyshim ç'është e paçëllume. Ose me i thonë me elaboru, ose me përgadit për shembull flet pune për një konferencë shkencore, ose kështu me radhë, për këtë dihet që janë ekspertët e shqyrë Zotit, e them me shumë komoditet, edhe me krenarie, ne i vetën shumë mirë, që të këtil shqipfolës kemi mjaftë.